Sa respektohet dhe sa njëhet protokolli gjatë organizimit të darkave dhe drekave solemne nga ana e institucioneve, duket se në Maqedoninë e Veriut aspektit protokollar nuk i jepet shumë rëndësi. Lukrecia Malkovic nga kompania Protocol Academy komentoi darkën solemne të shtruar me rastin e muajit të Ramazanit nga Oda Ekonomike e Maqedonisë veri perëndimore. Në këtë dark morën pjesë të gjithë krerët e shtetit, por pati një problem, siç ndodhi rëndom, nuk ishte e respektuar ulja e zyrtarëve sipas protokollit. Një president i shtetit nuk duhet të ulet në kënd të tavolinës. Presidenti i shtetit duhet të ulet përballë organizatorit të darkës. E gjithë radhitja e funksionarëve është e gabuar dhe e përzier. Gjithçka është gabim. Goce Paqemski thotë se organizatorët nuk i japin rëndësi protokollit, por vetëm fjalimeve të cilat bëhen gjatë këtyre organizimeve. Organizatorët në nastanët zaboravil deka Për shkak të natyrës së ngjarjes, vendi i figurave të larta në shtet, duke përfshirë presidentin dhe funksionarët e tjerë, duhet të jetë së bashku me përfaqësuesit fetar dhe me organizatorët, e jo në anën e kundërt. Organizatori i ngjarjes ka harruar që mesazhin që do të marrë publiku për ngjarjen është gjithashtu nga mënyra se si njerëzit ulen, se si janë vendosur, rëndësia që i është dhënë vetë ngjarjes. Ky nuk është rasti i parë, nuk do të jetë i fundit, sepse nuk u kushtojnë vëmendje këtyre aspekteve në përgjithësi. Nga presidenca thonë se protokollin e vendos personi i cili ka ftuar presidentin dhe ata nuk kanë të drejtë të ndërhyjnë në çështje organizimi, ndërsa nga organizatori i Odës Ekonomike të Maqedonisë veri perëndimore nuk ka përgjigje për këtë lëshim. Ky nuk është rasti i parë kur institucione bëjnë lëshime të tilla në protokoll, sidomos gjatë drekave dhe darkave solemne. Nga ana tjetër, kur flitet për ngjarje të tilla sipas protokollit shtetëror dhe standardeve ndërkombëtare, tre funksionet e para të shtetit, presidenti i shtetit, kryeministri dhe kryeparlamentari, nuk guxojnë të jenë në të njëjtin vend dhe në të njëjtën kohë që të tre së bashku. Kjo përbën shkelje sepse rrezikon sigurinë e tre funksioneve më të rëndësishme të shtetit.